Mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Kjo është videoja e parë e cila do të hap një seri videosh në të cilat do të sillim material shkencor të pakundështueshëm nga gjuhëtar profesionist të paanshëm në fushën e gjuhësisë. Materiale këto që vërtetojnë se gjuha shqipe është nëna e gjuhëve të njohura si indo-europiane. Në këtë video do të flasim për arkeologjinë. Nga erdhi si fjalë e ç'kuptim ka? Dhe duke analizuar këtë fjalë do të sqarojmë grekëve edhe fjalat logo dhe glos, të cilave nuk u japin dot asnjë shpjegim etimologjik dhe të vërtetojmë se nga e kanë përardhën këto fjalë. Përpara se të fillojmë duhet të sqarojmë një term gjuhësor i përdorur në gjuhësi. E bëj këtë për arsye se video nuk e shohim vetëm gjuhëtar, të cilët nuk ka nevojë që t'ja sqarojmë. Këtë sqarim po e bëjmë për të gjithë tjerët që shohin videon, që të kuptojnë edhe ata sa më mirë që këtu po flasim me baza shkencore të pranuara të shkencës së gjuhësisë. Pra, le të sqarojmë pak termin metatezë. Metatezë është një fenomen gjuhësor që ndodh në gjithë gjuhët e këtij planeti. Është ndërrimi i vendeve të rrokjeve të një fjale kur kalojnë nga një fjalë në një fjalë tjetër. Shembull për këtë: fjala Velenc dhe fjala Levenc. Metathesis. Kjo njihet si fjalë formim nga greqishtja, por kuptimin e vërtet ajo e ka në shqip. Edhe vetë fenomeni të cilit kjo fjalë i referohet ndodh pikërisht te kjo fjalë, duke nxjerr kuptimin e vërtet të saj. Metathesis, metatheis. Pra, metatheis, metathy, metakthy. Pra, ky fenomen pra i njohur në gjuhësi si metathesis është metakthy. Pra, edhe vetë kjo fjalë vërteton se ka përardhjen nga gjuha shqipe. Ky fenomen i njohur në gjuhësi si metathesis është metakthy. Pra, me ta kthy fjalën nga ana tjetër. Pra, videoja që vijon ka material shkencor të pakundështueshëm shkencërisht. Para se të fillojmë me vetë analizën e fjalës arkeologji, më lejoni t'ju jap një pamje të shpejtë për të kuptuar se çfarë kuptojmë me këtë fjalë. Gjëja e parë që bën arkeologët kur shkojnë për të studiuar një kështjellë për shembull, është të mbledhin material si kush e ka ndërtuar, kur, ç'flitet, kush jetonte, çfarë shkruhet për të, e të tjera. Dhe gjejnë prova që të vërtetojnë ato që thuhen ose shkruhen për të. Pra, bëjnë kërkime studimore historike për mitet dhe legjendat, gojdhënat e lashta. Arkeologjia, fjalë që pranohet e i atribohet burimit grek. Shkojmë shpejt e të lexojmë gjuhëtarin e famshëm grek Babinioti që të mësojmë për fjalën arkeologji. Pikërisht në faqen e fjalorit etimologjik 219, ai na sqaron se çfarë kuptimi ka fjala arkeologji. Historiki erevna archeon mithon ke thrilon, që në shqip gjen përkthimin kërkime studimore historike për mitet dhe legjendat, gojdhënat e lashta. Pra, jemi në rregull këto që kuptojmë të gjithë ne pra nga kjo fjalë. Fjalë që pranohet e i atribohet burimit grek, por e mbetur krejt pa etimologji. Gjuhëtari grek Babinioti në fjalorin e tij etimologjik e ndan fjalën në arkeo dhe logo, por nuk është në gjendje të etimologojë asnjërin nga të dyja pjesët e kompozitës. Vetë fjalën logo e sjell nga fjala leksi dhe këtë të dytën leksi nga fjala logo. Për pjesën arke nuk është në gjendje të shkruaj asnjë motiv etimologjik. Ndërsa për kuptimin e fjalës arkeologjia Babinioti po aty shkruan: kërkime studimore historike për mitet dhe legjendat, gojdhënat e lashta. E vetmja gjuhë
që mund të etimologoj fjalën me dy metateza të thjeshta është gjuha shqipe. Në fillim motivojmë pjesën e parë. Arke, arkre, arkreu, është kreu, është fillimi, është në kryet të herës. Në shqip fjala kre, krye, ka dy kuptime. Një, fillim dhe dy, kok ose kaptin. Dërsa fjallën logo në shqip e ndeshim tek. Qajnë gratë me logori. Pra, qajnë gratë me logori. Kalimi golo në logo njihet si mentatez rokesh, si të ve lenzë, le venzë. Nga ana tjetër, shqipja ka logun e burrave, ku ata kuvendojnë me fjalë për çështjet e tyre shoqërore, e ku fjala log në anagram na tregon gol, pra goj. Vet fjala gol, log, lo g ose lo gj, lu gj dhe gj luaj, gj luh dhe gluh. Pra gjuhë, gjë që lu, pra glos, gjë los, gjë që los. Edhe fjallën glos, greqishtja nuk është në gjendje ta motivoj. Përfundimisht, arkeologjia është kreu fillimi i gojdhënave, është kre golodhënave, a kre o golia, a kreologia, dhe asnjë element përbërës i fjalës arkeologia nuk lidhet me greqishtin. Fjala i takon vetëm gjuhës të të cilën motivohet plotësisht dhe imtësisht, dhe kjo përkon vetëm me gjuhën shqipe. Pra, është fiks ajo që thonë këta tipat që të gjithë dhe ajo që ne kuptojmë vërtet nga fjala arkeologi. Dhe ky kuptim del vetëm me anë të gjuhës shqipe. Në greqisht fjala është leksem në përdorim. Pra, me një metatezë të thjesht të dy rrokeve të gjuhës shqipe, fenomen i njohur botërisht nga të gjithë gjuhëtarët dhe i pranuar shkencërisht. Gjuha shqipe vërteton se jo vetëm fjalën arkeologji, e cila ka përjardhim prej saj, por gjithashtu edhe fjalët të cilat gjuha greke i ka në përdorim, fjala log dhe glos. Këtu na lindë të gjithë bashkë pyetja, po përderisa kjo është një metodë njohur shkencërisht, përse nuk na e kanë zgjidhur më parë këta gjuhëtarët enigmën? Kjo është pra një pyetje e cila duhet i drejtohet gjuhëtarve tanë dhe jo vetëm të tanëve. I gjithë materiali gjuhësor i videos është marrë nga libri i gjuhëtarit tonë të ndritur Agron Dalipaj. Në librin e ti, fjalori etimologjik greqishtja bi e shqipes. Miru pafshim në videon e radhës për ju ndjekësit e së vërtetës.